paratiqës ka fëmi, kur mësë u lavdro gjalijem si vjetë ka kalu me pensë. Gjalijem mirë atë u shku në shkollë, gjalijem ashtë i mirë, shqyqirë po më ngonë, shqyqirë ka him që më punë, po ma be një rogë, një rogënë, një rogaj, po bomi shqyqirë i dare, mësë u lavdro për ati që Zotit si ka dhanë e vladë, kur e vladin mëse përmendë. Allah halal ju kohë për leqëve tonë, nuk ka pasë njanin më halfë mi, kur fëmi e në vetë asë më brenë se ka narën për ati, kur se ka përmenën, asë një are. Asë njerë si ka thonë gjelit vetë o birë, hajtë këto. Në prezencën e ati që Zoti si ka falë e vladë, për i ka kafirë, nëse i kafirë se arë o e vladë o gjallë o birë jenë, kër ka qenë në ajtë që s'ka patë e vladë, si ka thonë o birë, shko krije një punë, për i ka thonë o filanë, nëse i ka patë e imë një Ibrahim, Ibrahim e shko krije qatë punë. Si ka thonë o gjelit e me shko krije qatë punë. Pse? Me më shiru këtë, me erujtën këtë, me jam brojtën këti se gjuna. Si ka dhënë Allah e vlad, inshalla Zoti e gëzon në atë dunja, ja Rabb. Zoti inshalla në këtë dunja, mirë po, a ban me u bo kesh se dikuj si ka dhënë, se ka dikush si ka dhënë Allah e vlad. Shka të thoi, shka të bënë ja i? Mësë harra Allah i dashur, se nështë a Zoti më të mirën e ka zgjedhë për ti, një me për ti janë shprovë në këtë dunja, që s'ki e vlad, po ndështë Allah e di mësë mirë ti, ndështë anështë më e mirë për ti. Ndështë është më vlefshme për ti, ndështë është më hajrit për ti që Allah së t'ka dhanë. E kur kemi kuptu tëj, kemi kuptu ku dysh para madhris Rabbul Aleminin. Ku dysh para Zotit, kemi kuptu se ma hajrë për s'ka qenë që Zotit s'ka dhanë këtë dunja. E Allah inshallah ja Rabbë gjithë dhe ju dhashtë. Zotit inshallah gjithë i knashtë ja Rabbul Alemin me evlad ja Rabbë.